Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Të dashur lezër të ndëruar a mutra. Lusë Allah, wa ta'ala, të na fale, të na mëshiron. Pre të dëvoqëm i valau të na bon. Një këshil drejtuar të gjitha atyre të cilët ju bojmë padrejsi ku Një këshil drejtuar të gjitha atyre të cilët ju hinë në hak ku e shive. Të gjitha të cilët ju bojmë zulum ku e shive. Ju i bojmë zulum ati dhe të cilët keni shumë obligime dhe tyra. Ju vend që te e jep një hak Ju i bëni zullum ati për të cilin pegamberi sallallahu aleyhi wa sallam tha qa shumë Gjibrili më folte për përkujshion sa që mendova se si do t'ja jep të drejten e të rashigimis. Ju i bëni zullum ati për të cilin pegamberi sallallahu aleyhi wa sallam tha Wallahi la ju min, Wallahi la ju min, Wallahi la ju min. Trehe ru betua. Tha Wallahi nuk beson, nuk është besimtar, Wallahi nuk beson, Wallahi nuk beson. Kile, men ja rasullat, i thanë kushu i dërguari Allahit. Tha, alledhi la ja men gjarahu a i cili nuk e bën kujshun e ti të ndijet i sigurët nga padrejtësia e ti nda i ti. Për dhe disa kujshunit nuk ndijet i sigurët, i qetë, i bindur, 100% se ti nuk do t'i bësh padrejtësi, imani ytë nuk është i kompletuar. Imani ytë nuk është i kompletuar. Pra nda i, ti i bën padrejtësi, a ti si sebeb shkak që imani ytë mos të jeti kompletuar. Ti i bën padrejtësi, a ti si sebeb shkak që Allahu të të malkon. Kur ti i bon për drejtësi ku i Allahu të malkon, po veç asaj dhe njerëzit të malkojnë. Një dit, një njeri shkojt e pegamberi sallallahu alijusëm, ju ankua pegamberi sallallahu alijusëm për për drejtësi që i ja abon të ku i shiut i ti. Shkoj një herë, dy herë, tre herë, katër herë, dhe sa pegamberi sallallahu alijusëm i tha, në të eshet para shtëpis. Në zjerë të eshet e shtëpis para shtëpis, dhe njerëzit ku nisën të kalojnë para shtëpisë të tij, e shifnin e shikonin me teshet e nxjerrur apo shtëpisë, shtëpi dhe pyeti normal pse i ke nxjerrë teshet jashtë dhe ai u tregonte për shkak të zullumit patricisë që ka bën kushiu i tij dhe nisën njerëzit ta mallkojnë çdo njerëz që kalonte dhe pyete kushiun e mallkonin atjetrin i cili bonte padrejtësi mirë po ky çdo person që kalonte dhe mallkonte ky e dëgjonte dhe shumë keq një, një shumë keq ndiheshte ndiheshte rahat pse sepse njerëzit e mallkonin Shkujte pekambiri sallallahu alaihi wasallam, ta në kohë e si që njëzit e malkojnë. Pekambiri sallallahu alaihi wasallam i tha, para se të të malkojnë njëzit, të malkojnë Allahi, pra para se të të malkojnë njëzit, Allahi të malkojnë. Ju i bëni padrejci këshjut që Allahu të ju malkojnë, mos i bëni padrejci këshjut, mos i bëni zullun këshjut, sepse du ju malkojnë Allahu dhe njëzit në përgjithësi. Dhe pas pasaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i takti kti sahabut se tesht, që ti fuse teshet e tij në shtëpi, pasi që ku e vetë se ja dha fjalën se ma nuk do t'i bën padrejtësi. Ju i bën i zullum, i hyni në hak atij për të cilin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Men kani yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jara." Kush beson në Allahin dhe në ditën e ahiretit, le të mos i bën zullum padrejtësi, le të mos i hyn hak ku Pra ti i bën padrejtësi ati, dhe të cilit ke shumë detyra obligime. Ti vetë që të bësh shti durim, sabër në padrejtësitë e tij ndaj ti, ti ja i cili bën zullum atij. Ki parasysh se përgjithësia llogaria para Allahu subhanahu wa taala është e madhe për kuishun dhe Allahu subhanahu wa taala na ka porositur që ne të kujdesemi për kuishun e afërt dhe për kuishun i largët kemi kushit të afërt dhe kemi kushit të largët. Kushit të afërt është ai i cili shtëpia e tij është e ngjitur me shtëpinë tënde. Dhe në fillim ne kemi obligim detyrë ndaj tij dhe, dhe përgjegjësia e ynë më e madhe është ndaj tij. Pastaj ndaj kushit i cili është më larg e më larg e çështu më radh. Prandaj pendoni tek Allah subhanahu wa taala, mos vazhdoni me zullumin e juaj me padrejësitë e juaj ndaj kushit sepse është një gjunah për gjunahave të mëdha. Ti bësh padrejsi kushit, të hysh në hak kushit është gjunah për gjunahave të mëdhoja. Dhe ju e dini shumë i se gjunahat e mëdhoja janë sebebë shka që njërën të aqojnë deri në mos besim në kufër. Allahu na kufar. falte na më shiroft, për të dëvoqmi vë Allah në boft në gjennet me Rasulullahin sallallahu alaihi wa sallam, Allah në wa akhiru dawanan, ilhamdu lillahi rabbil alamin.